Domenik... A kështu pse imponohet, tash varet për rrethana situatës familjare. Nëse i thejmë traditës e zakon si do që të themi me jetu prind në shpe, që ato duhet me luftu me mbajt. Azilet e pleqve nuk është dasht heq me u batena, po tash po vjen ka daldale të thonë... Jo, duhet me qenë se varet, tash ki familje, ki nana, janë vetëm vetë jetojnë. Kitë djemë t'i ka jashtë në Gjermani, Zvicër. E ajo ku me najtë? Në këtë rast nuk i bjen faj as pak nusës. Jo, unë jam pak edhe fetar, na mungoj teologu se e kish përmbledh këtë pjesë. Exageruaj ma shumë. Po nashta e kish përmbledh, po më përmbledh i bot që obligimin ndaj nanës babës është idealit. Në këtë rast, unë e kam obligim babën e nanën, jo nusja jam. Është, si me thonë, njërzillaku i saj, L'ideali pa mbarë, që është me një familje, aje den respektin e prindit, respektin e grujës, respektin e gjithë familjes, e manat komunikimin atë balancin familje. Edhe kitë është, aji thelbi kryesor, është burri. Po, edhe diqka tjetër që du të mendosh që të mendimin që e ka obligim veç ti. Obligima kanë dhe mutrat. Unë jam vetë 4 mutra e kena një vlla. Na personalisht na e kena thënë vlla.